Ja kemi rikthyer në studio dhe themi mirëmëngjes Aurontares është drejtori i Agjencisë Kombëtare të Bregdetit. Mirëmëngjes Emiser. Mirëmëngjes, kënaqësi që jeni sot tek ne. Po ka nis sezonin këndvështrimin tuaj? Sezonin nuk pushon herë, sepse ke turizëm dhe në dimër. Sezoni veror. Ne kemi pak të idenë që momenti që ti fillon lahesh në det, atëherë fillon dhe sezoni. Në fakt, njerëzit kanë filluar vinë që në mars, prill. Koha ne i favorizon që të mars, prill, maj, në fakt, numri i vizitorëve të huaj, të nivelit të mesëm, është më i lartë se sezoni tradicional veror. Pra këto janë muajt më të mirë. Po të shikosh për shembull. Çfarë vizitojnë turistët të cilët vinë në mars, prill? Pare nga interesat, po zakonisht janë grupe kulturore. Në përgjithësi janë grupe kulturore, arkeologji, kulturë. Kjo është në përgjithësi këto lloj grupesh, të cilat po ti pyesësh dhe kompanitë agjenci turistike, pra janë gjithmonë më të zëna në punë gjatë kësaj periudhe, apo shtator-tetorin edhe pak nëndorin, sesa korik gushtin që është një periudhë tradicionale e shqiptarëve dhe në përgjithësi edhe qytetarë nga Kosova që vinë nëpër plazhe. Favorizojnë në këtë periudhë temperaturat të cilat nuk janë shumë të larta edhe ndoshta i vinë për shtat atyre turistëve të cilët janë dhe pak moshëthyrë që vinë në Shqipëri. Nuk është se janë të rinj. Kjo mund të jetë, por është në një farë mënyre në Europë. Kjo periudhë është një periudhë shumë interesante për të filluar udhëtimin, sidomos grup moshat mbi 50 vjeç, pra turizëm mesatar, që është turizëm i mirë, relativisht i mirë për Shqipërinë, pra është sezon i ngjeshur, do të thoshëm. Si jemi ne me promovimin e turizmit? Bëjmë atë që duhet në drejtimin e duhur, se fondet nuk i kemi nisë më dha? Tani, nuk është se ne kemi shumë që merrem me turizëm, pak vite janë, dhe sigurisht gjatë rrugës dhe do mësosh. Po, për shembull, unë personalisht mendoj që promovimi do të jetë i targetuar, pra në targetin që ti kërkon të marrësh, pra turizmin e mesëm, apo turizmin malor, apo turizmin nuk e di, agroturizmin. Jemi pak kulturune këtu? Pra, shiko, është normale që ti shkon, përgjithësi shkon te këto paneret e mëdhaja. Pastaj dal nga dal fillon të kupton që paneret e mëdhaja nuk të sjellin, për shembull, këtë ka kuptuar shumë mirë tregu privat. Tregu privat tashmë ka filluar po specializohet për panere. Pra shkon në panerin X. Me ofertë konkrete për këtë gjë? Me gjëra konkrete, por të specializuara, për shembull, për kanionet, apo për kanoe, apo shkojnë në vende të specializuara. Dal nga dal ne duhet të shkojmë në specializime, sepse këto paneret e mëdha ne në përgjithësi humbasim, sepse jemi vend shumë i vogël. Pra jemi unë kam qenë pjesë e një projekti para disa vjetëve ku nga USAID edhe nga Departamenti i Shtetit u bë një përpjekje që Ballkani Perëndimor të dilte si treg në vete. Dhe mendoj që kjo ishte si një tër. Si një tër. Pra ti nëse shkon në panerinë e Shangajt apo në panerinë e Berlinit apo etj, ti shkon si një vend, si një treg më vete. Pra sepse një turist, sidomos në këto vende, në këto ekstreme, pra kinezët, të cilët po fillojnë po bëjnë një potencial i rëndësishëm, apo amerikanët apo etj, nuk mund të vinë në Shqipëri për të udhëtuar 10 ditë apo 12 ditë, sepse është një shpenzim shumë i lartë dhe nuk ka. Për një vend kaq të vogël dhe skani. Nëse ti fillon dhe e shikon Ballkanin si një treg potencial turistik i vetëm, unik, mendoj që ky është trendi që ne duhet të shkojmë. Pra, ti vjen nga Kina apo nga Amerika apo nga një vend tjetër, dhe shikon disa ditë në Tiranë, disa ditë në Maqedoni, Kosovë, Serbi, Bosnje, varet nga interesat, por tregu ballkanik perëndimor i turizmit, mendoj unë do të jetë trendi i ardhmes. E kuptojmë ne këtë trend? Ja jemi ne kaq të inteligjenca ta kapim? Varet se kush e njeh turizmin. Ajo është me njohje, sa e njeh turizmin, sa e njeh nuhatin, sa shikon trendin, sepse dhe turizmi është diçka mjaft energjike. Se ne po theksim te plazhi për shembull, po plazhi është. Dakor, pra, domethënë, varet se kush e njeh, si e ka nuhatin e turizmit, shikon trendet në botë. Për shembull, turizmi që ka qenë vitet 70-80 nuk ka më lloj turizmi, është një turizëm komplet tjetër dhe vende të ndryshme kanë filluar i kanë kthyer syt në trendin turistik. Po të shikoni për shembull, po të keni ndjekur lajmet e fundit, janë 14 qytete të mëdha të famshme në Europë, përfshirë dhe Venecian,
të cilët po krijojnë një aleancë për të bllokuar turizmin një ditor, për shembull, i cili sjell shumë problematika në këto lloj qytetesh si Barcelona, si Venecia. Hotele, dyndje. Sepse njerëzit bën llogari dhe turizmi një ditor ose turizmi i ulët nuk sjell të ardhura aq të mëdha sa të rikuperojë dëmet që shkakton. Dhe njerëzit do këto qytete po shikojnë drejt një turizmi tjetër, pra drejt një trendi tjetër. Për shembull, dhe Shqipëria, duke qenë se po futet e fundit në lojën e turizmit, do të shikojë trendet më të avancuara, do të shikojë modelet më të mira, të mundshme. Për shembull, t'ju jap një shembull të cilët unë kam shprehur shpesh, turizmi një ditor që vjen në Korfuzi. Çfarë leverdie ka Shqipëria me atë? Nuk ka leverdi të madhe. Leverdinë më të madhe ka Korfuzi. Atëherë çfarë do të bëjë Shqipëria? Do të shikoj mundësitë që ky lloj turizëm jo të pengohet sigurisht, por të përfitohet sa më shumë të jetë mundur nga ky lloj turizëm të cilin përfiton edhe shishin e ujit e ka me vete. Atëherë ka forma, i ka zgjedhur bota këto forma. Për shembull, taks qyteti. I taks qyteti, sepse ai vjen me vete nga Korfuzi. Mund t'i frenojnë nëse ti vendosin taks qyteti? Jo, sepse shiko. E pagun kompania? Sepse turisti i huaj që vjen nga Korfuzi, për shembull, apo ka shumë ture që vijnë nga Malizi për Shkodrën dhe kthehen mbrapsht, pra janë ture të cilat vetëm një ditor, të cilat shesin asetet tona. Pra, e shfrytëzon ai fut paketën e vet. Dhe e ka paketën e tij, dhe ai lën në Shkodër për shembull vetëm 2000 lekë në kalas, një kafe nëse e pi, edhe në diçka tjetër dhe gjithë paketa i ngelet Malizi, ose e njëjta gjë ndodh për Korfuzin, pra këto dy ekstreme, po janë numra shumë të mëdhenj. Janë mbi 50-60.000, 70.000 njerëz në sezon. Mos më shumë. Që vinë për shumë pak orë dhe ikin. Që vinë shumë pak orë. Dhe parat ngelen andej. Atëherë ti duhet gjesh format të cilat i kanë gjetur të tjerët. Për shembull, Malizi dikur kishte këtë taksën e famshme të ambientit, që ta vinte tek makina për 10 euroshin, për shembull. Mund të vësh një taks qyteti etj. Pra këto janë ose mund të krijosh një lloj atraksioni që ata të vinë dhe të qëndrojnë një natë apo nuk vinë. Turizmi ditor është turizëm i cilin e përdorin të tjerët, jo ne. Atëherë ne do të gjejmë masat tona që të amortizojmë këtë lloj turizmi dhe të lërë shpenzime më shumë tek ne. Sepse ndotje e sjellin, kam parasysh kroçera të cilat vinë në Sarand në numër të madh turistësh që qëndrojnë vetëm në natë. Nuk është vetëm çështja e plerave ose e ndotjeve. Ka shumë fenomene të ndryshme në kulturën lokale, në trafikun etj. Për shembull, vjet në portin e Sarandës janë disa lokale atje, të cilët ankoheshin se ishte një tragedie që vinte nga Italia e Jugut, edhe këta turistat që vinin për një ditë dhe iknin mbrapsht, më thonin këto lokaleve që kishin filluar humbisnin kriporet. Se kisha dëgjuar ndonjëherë, po këto lokalet mbi portin e Sarandës ankoheshin se kishin humbur kriporet. Pra, ky lloj niveli i turizmit nuk i hyn punë vendet. Pra, duhet të shikojmë, duhet të targetojmë, pra flasim për targetin, duhet të targetojmë turizëm të mesëm, mundësisht një turizëm i cili vjen, respekton ambientin, kulturën dhe paguan para. Me një lloj niveli, pra. Me një lloj niveli, sigurisht. Turizmi malor ka potenciale dhe sa... Ka shumë potencial turizmi malor, po të shikoni trendin në përgjithësi rinia perëndimore apo dhe lindore, po vjen pikërisht për këtë. Pse? Sepse turizmi detar është më i lirë në vende tjera. Në Turqi, për shembull, mund të shkosh me 300 euro, mund të shkosh në rezorte, Greqia, Italia, këto vende janë më të avancuara se ne për sa i përket turizmit detar. Rezortet, kanë vite që janë zhvilluar dhe kanë kapacitete, për shembull sot po flitet që plazhet tona për verën janë të kapacitetet janë të tengopra, pra se nuk kemi mjaftueshmërisht, po. Kështu që unë personalisht mendoj që kombinimi, pra atë që ne na ka dhënë natyra, duhet të shikojmë çfarë na ka dhënë natyra. Natyra na ka dhënë malet dhe detin, atë një kombinimi i këtij pakete, i këtij modeli, është modeli më i mirë që ne mund të shkojmë. Pra mund të japim ofertën e malit dhe detit të përbashkët, një model i cili i jep mundësi atij që udhton që të vizitojë dhe detin, vizitojë dhe malin. Pra duhet të krijojmë akses edhe tek malet, jo thjesht në zonat bregdetare apo thjesht në zonat malore. Pra duhet të kemi një kombinim të ndërthurë, sepse kjo kështu do të fuqizojmë ofertën tonë turistike. Duhet ta nxisim pak të turizmin aventurës, ndoshta pak edhe me lidhur me atë turizmin nostalgjik. Në YouTube sheh video të xhiruara nga turistë polak apo ukrainas që thyen gardhet për të hyrë në bazat ushtarake në Porto Palermo për shembull.
Është e çuditshme, ha? Shiko, turizmi i komunizmit, do thosh. Historik, i socializmit. Jo, po edhe komunizmi në veçanti. Po të shikosh për shembull, perëndimorët e kanë me shumë interes të fush. Pse? Sepse është një fush, ata nuk e kanë për eksperiencë në vendin e tyre, por që kanë lexuar, kanë parë, kanë dëgjuar, kanë qenë të rinj kur ra komunizmi. Se më falë që të ndërpres, të bëm përshtypje në ekspozitën e Çelur de Villa 31, vërtet janë shumë të çmuar ato kodikët, ato kuranët e shfaqur e ekspozuar aty, po turistët e huaj fotografojnë gjithë objektet e Vilës Enverrogjës. Patjetër. Është domethënë futen poshtë tapetit për të parë se si ka jetuar ai. Patjetër, sepse këto janë atraksione shumë të mëdha, të cilat ne duhet t'i përdorim. Villa e Zogut për shembull. Villa e Zogut mund të hapet shumë mirë për turizëm, hapet her pas here për grupet. Jo, hapet, po, Pallati Brigada. Por mund të jetë e hapur gjithkohon dhe atë menaxhohet si një lloj parku më vete, me bileta atje, të cilët gjithë të ardhur i kthehen përsëri. Villa Enverit në Berlin mund ta kishte 20 euro hyrjen, ose diku tjetër. Po, siç Villa e Stalinit për shembull në Ish Bashkimin Sovjetik, ku njerëzit shkojnë presin bilet, futen, apo sot ti shkon në Washington, 50 euro është $50 ty në shtëpinë e bardhë. Hyn në shtëpinë e bardhë me bilet. Është edhe në kongres. E viziton, po. Marrin të ardhur ata. Çfarë do lloj aseti interesant që ti ke, do t'jesh i aftë që ta administrosh sa më mirë të jetë e mundshme. Dhe pikërisht perioda komuniste është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme për ta pasqyruar si atraksion komunist. Të gjitha këto bazat e rëndësishme që ne kemi Gjadri, për shembull, mund të ishte një vend shumë e mirë për zonën e Lezhës. Aeroporti Kuçovës. Kuçova, një vend i harruar që shkon njëri. Nëse ne ta administronim aeroportin. Hajde shiko Beratin, po edhe të shohësh një shembull tjetër. Po çfarë na pengon për të parë edhe këto? Shiko, është çfarë na pengon. Kërkon fonde, kërkon vizion. E para një do të them çik konceptin në kokë, në kuptim për shembull siç u bë hapja e Sazanit, që ishte një lloj koncepti që ishim mësuar që nuk hapen. Në moment që u hap, nuk ndodhi asgjë. Normale, njerëzit shkojnë vizitojnë. E njëjta gjë kjo, duhet parë, sigurisht brenda duke respektuar pjesën ushtarake, sepse është e rëndësishme. Dhe në momentin që ushtria e shikon për shembull, atë në Porto Palermo, që është një mrekulli e tuneli atje që nuk hyn më në punë në pjesën ushtarake. Ata paguajnë dy ushtarë dhe policisë ushtarake, paguajnë para ti je i bindur që ti lënë të fotografojnë dhe të gjyrojnë. Domethënë imagjinoj ta bësh atë me siç u bë kjo shtëpi e gjethe për shkak me gjithë koncept, me një shpjegim shumë të bukur, me një itinerar, një ish oficer që me ish oficer që kanë qenë aty të cilët paguhen për atë punë, pra marrin një pagesë. Janë atraksione të jashtëzakonshme, të cilat duhen shfrytzuar dhe nuk ka pse mos shfrytzohen. Por sa kohë nuk përdoret nga ushtria, se nuk ka ne. Po, patjetër. Unë jam shumë partizan i këtyre gjërave. Tani, me këto gërmimet arkeologjike në Kep në Rodonit, një grup arkeologësh, paktën fotoja është e 13 majit, po kryen sondime në Bregdet për krijimin e hartës në nujore të Bregdetit shqiptar. Na duhet një hartë të tillë? Kemi një hartë të tillë? Është e rëndësishme një hartë të tillë? Shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme, sigurisht. Harta e Jugut është bërë, se e kanë bërë amerikanët. Është hidrografia shqiptare, që është një seksion i flotës shqiptare. Kanë bërë goxha punë dhe ata, si pjesë e një projekti me norvegjezët. Pra, këto janë harta shumë të rëndësishme jo vetëm për pjesën e informacionit ushtarak, ekonomik, geografik e tjerë, por edhe për pjesën e turizmit, sepse duhet një hartë sa më saktë e lundrimit i jahteve. Pra, Shqipëria, falë zotit, ka det. Është një vendet e fundit me zde që nuk e shfrytëzon detin siç duhet për të ndërtuar industrinë e jahteve. Duhet thënë që 3-4 vitet e fundit ka një rritje të madhe të numrit të jahteve, pra ka filluar trendi i jahteve, por prapë jemi shumë si numri jemi shumë më pak se sa vendet fqinj. Kemi një Bregdet jashtëzakonshëm dhe duhet hapur absolutisht sa më shpejt për çështjen e jahteve. Edhe për turizmin në New York? Mund të jetë turizmi në New York është më i specializuar. Pra, ka një tjetër, si thua, komponent ku është shumë e rëndësishme siguria, shumë e rëndësishme siguracionet. Për shembull, në Shqipëri duhet të ketë një barokamer që nuk ka. Shumë e rëndësishme sepse ndodhin aksidente dhe ti duhet të kesh barokamerën e cila shpëton njerëzit. Pra, ka shumë, është shumë e specializuar, por është një komponent i rëndësishëm i turizmit. Pra, sjell njerëz. Ardhurat janë potenciale. Ka shtete që jetojnë, shtete këto nga Karibet e këto, ka shtete vogla që jetojnë vetëm me turizmin në New York.
sepse është një trend jashtëzakonisht shumë fritimprurës në fushën e turizmit. Edhe një pyetje të fundit, kemi pritshmëri pozitive për këtë sezon? Do të jetë më i mirë se ata që kemi lënë pas? Më i mirë, tani nuk e di si... Më i mirë në numër turistës apo në lekë të ardhura? Unë gjithmonë them që numri nuk është indikator, është e ardhura. Pra, sa të ardhura ke futur nga turizmi, ajo është indikator. Unë do të preferoja më pak njerëz dhe më shumë të ardhura, se sa anasjelltas. I kemi gjasat për këtë? Shiko, Shqipëria po futet, po të shikosh për shumë dhe reklamën është bërë shumë më tepër, është bërë goxha, për shumë para disa ditësh ishte një grup shumë i lartë turistë elitar që udhtonin me avion privat që erdhën në Tiranë. Unë personalisht nuk kam qenë në një, si thosh, partizani flakt i Tiranës si një qendër e rëndësishme turistike, po në fakt kam shikuar që po fillon dhe Tirana po bëhet një qendër e rëndësishme turistike. Pra, jo vetëm si një destinacion ku ti duhet ulesh detyrimisht është kryeqyteti, por dhe për një qytet i cili, për shembull, ky grupi amerikan që vinte nga Irani dhe Omani, më thanë që për herë të parë, mbas vizitave në lindje, jemi në një vend që normalisht në Google ne dalim si vend musliman, ku ata dolën për qef tyre natën e tjerë pas një lloj frike, ose pas një lloj... Po, do më thënë... E ndjen veten të lirë, të qetë, të sigurt, shumë rëndësishme. Edhe në Oman, që është superfuqi turistike, prapë ka... Po, jo, do të ishin në grup. Dhe unë nuk e kisha menduar në njerë këtë lloj këndvështrimi. Pra, thjesht ajo ndjesia që ora erdha në një qytet, në një kryeqytet, dola natën... Ku këndon hoxha dhe prapë se prapë piva të zhdesha. Tjerë dhe nuk isha normal dhe flasin për nivellet lartë. është gjë shumë pozitive, pra është një trend shumë interesant. Ne falenderojmë gjithmonë me cilë që shikojnë në studio, ishte Aurontare, folëm për pritshmëritë, por edhe trendet e turizmit shqiptar. Ishte emisioni 7 pa 5 për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në Po të njëjtën orë, kalofshi një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim.